Soj ke posë, soj e të dhe? Unë e kom po për 10 vjetë në toket. Unë e kom qenë dhëmën atje, këta dy kanë qenë ofer këtu, boba jam ka qenë këtë pjesën këtu. Boba jam ka qenë me fizik sa 2 herën me fizik. Po, folë gjutit, në lakon, 3 në lakon marrë zikë saj. Në më thonë me fizik, u konë sa 3 herën atë më qështëj, po aja ka posë të zhutit ka doshtë. Këto që nga tjerë, këna pështu qështëj me lezimet leta. Në qëfar ore i kanë? Për në përsesh, vëlla, më duke, Një gjysë. qashtu të shka, një. Nuk e mua me mirë, që ato të shka ka qenë. Unë nga ka menoja që ka pi slukta, për se këna pi. Se por ka kërstit, të më unë me qa që mama s'ko mi kurgjë, edhe ka qenë këtë barë. Nga këna menu që ka pi slukta dhe atë në koga e motonë, sa ka të regu një veç. Ata ne kom që sështë, është të më unë të shka personale me nejë. Pas vizitës të familja e Selver Haradinajt, i cili edhe njëherë po them u vra mizërisht me bombë në një sulm terrorist para 14 vjetëve, erdhëm edhe këtu që të përurojmë ndërtesën e re të administratës tatimore të Kosovës, ku në krahun tim të majtës të drejtori udhëheqësi Mentor Hyseni, e pam një objekt jashtëzakonisht të përshtatshëm për punë, gjithsej në 3 niveli janë rreth 1000 m2, për i tyre 750 m2 janë të tillë që janë renovuar, ndërka 250 m2 janë aneks, që janë bashkangjitur, janë dikun rreth 30 zyra, 11 toalete, klimatizim, ngrohje, kushtet moderne për punë, dhe këtu tash do të shërbehen qytetarët, banorët e komunave të regionit më të gjerë të Mitrovicës. Është një ditë e gëzuar për shtetin e Kosovës dhe për të gjithë qytetarët në veri e në jug, shqiptar, serb, bosnjak e të tjerë, sepse Republika nuk bën dallime sipas etnisë, përkundrazi kujdeset që të shërbej të gjithë qytetarët sipas të drejtave të tyre dhe sipas nevojave që kanë. Prania jonë këtu është dëshmi e përkushtimit ton për mbledhjen e tatimeve dhe njëkohësisht për shërbimin e duhur e publik ndaj qytetarëve.